Unë me ndoj që shumë shpejt të fillu bota që kjo fotografie të ruar të nga Viktori Vendas Agroni Kashi të kushtoj botën sepse njërzimit të të zbuloj që kjo ishtë vendinja popojve Europian dhe pikrish të që shihim në sfon pasmejet ishtë babaj i prindeve Europian i njohër si Kadmi pra një zot përëndi e këtyre manve ishtë një profet kurse kjo që është tjetër në anën tjetër kemi të bëjmë një femër e cilë është harmonia, harmonia është bashkëshortja ti është një serendeti gjusë peshkë, gjusë femër dhe ato jetuan në urqen praktikisht ato ishin në licenin e shaset i cilë është dhe vendini atyre e kam pyetur piktorin Agroni Kashi se si e realizohet këtë ide si të ardhë ideja që të bësh këte piktur shtu të themi morale dhe ai në mënyrë të pavidishme më tha që këtë e kanë dhërë pa kur parë porosie po një bazën e do imazhe dhe të mija që kanë përmjetin për originin e përmjetin evropian dhe kjo vetëm se konstaton atë formën e një fjale të urtë popullore të cilin ne kemi këtë në urtin kur themi banë majnanë se bjasë që ka kuptimin banë mojnan, se do gjithë që të bashkëti, unë ty të zjasë në kohë, dhe i thonë, banë mojnan se të gjasë. Pra, faktikisht në mënyrë të pavedishme, në mnedhin imazhet e kohëve të kaluara, brezëve të shkuara, të prindëve tanë dhe atë në moment e shpërthej me intuitë. Sepse intuita ishtë reflektim i dijeve të brezëve të akumuluara nga brezët, nga pararësit tanë. Dhe nërë të pavedishëm në flasin për Kadmin dhe Harmonin që janë përindrit e popëve Evropian e për këtër dhe të flasin në një moment tjetër kur të flasin për shasin dhe kjo mund të nga shërbej o themi si piktur e cila gjendet në urqin është bërë në mënyrë spontane dhe ka të bëj e përsëris me Kadmin dhe Harmonin i pari është Fenikas bret Fenikas shpikës i shkrimin dhe alfabetit kurse kjo këtu është Harmonia është një serendeti e cila shkenca e njef që të mos të të muzikologjis e din që është nëna e muzikës e harmonis Harmonia e shkenës e cila balanson në njëtë në njërës të të keqës të ndryshë dhe të kërë e vjetës të kërështë në në njërës. Edhe kjo dhe që është një piktorimi një monedhe e cila zënafilin e saj mund të themi lirishë se mund të ndihë me tempullin e Kadmit dhe të Harmonis ishtë një monedhe para e shasik që ishte para parekesht si pasmitit dhe ndindja e Kadmit dhe Harmonis po shkru civitas qyteti i shasit kemi të brendo të një farë piramide që është njerë piramide që shkojnë në tre kake dhe kjo ka zënë për madhështin e shasit si qytet që dy kur që e qyteti i Kadmit dhe i Harmonis ishtë tempull në të cilin thuj që eksiston një tempull që ka 365 shkallë që figurën 365 ditë e viti Ta kjo që thamë dhe nuk është e vërtet, po një kjo se Europianet, po një ullë Europian, bërësi Europianet, fondet e ndryshme Europiane, realizojnë projekët në këte temë, në temën e trashëgjimis tonë kulturore, të Kadmit dhe Harmonis, të familjes Europiane, atëherë është shumë rëndësishme që për këto projekët të tjela të kanë kryrë, kështë si e kanë kryrë, të flasin njërëzit meritorë, sepse e këtër mund si jetë që ta të bëjnë në devalvimin, do është edhe të pa qëllim të historisë tonë dhe të rashikimi së tonë në kulturore dhe të shpigojnë Kadmin dhe Harmonin vetëm ashtu si u interesën atyre dhe në qëse nuk kemi njerëzit meritorë që merën me këto probleme atëherë dherë që ne vetëm rrim duke vrapuar pas interesave të donatorëve të huj dhe atëherë urqini me që ishtë i gjithë huj por nuk ishtë i jonë dhe kjo ishtë ajo që mua me ka shqesuar dhe kam folë për Kadmin dhe Harmonin si prind të familjës evropiane për të cilën përshojnë që tu është dhe një shumë godja mirë parash e që e dëshmon edhe vetë
investitori që ka qenë pjesëmarrës në këtë investim. Unë nuk dua të flas tash për aferat e mundshme që mund të kenë ndodhur në tesë nuk është çështja ime, por qëllimi im është që të mbroj kulturën teme nga invazioni i atyre që janë në deficit kulturor në raport me kadmin dhe harmoninë dhe me trashëgiminë kulturore, jo vetëm të Evropës, po të gjithë njerëzimit, sepse kadmi dhe harmonia, sidomos kadmi, është heroj kryesor i cili ka shpikë alfabetin, shkrimin e njerëzimit, dhe që ka qenë martuar me një jashtëkësore, me harmoninë, e cila për të cilën neve në urqin erojme vetë dijen e nusës e detit, apo floçkave të detit, si që qohen i madhe Rushdie Ushaku, i cili është marrë me këto probleme, por a është marrë nga këndi i ti, dhe jo nga këndi i mitologjisë, se si mund të përvetsohet ose të devaluoj një kultur të degeneroj në favor të një kulturë tjetër. Në që ose nuk thot, që ose nuk zbërthet, kadmi dhe harmonia, përindrit e familjes evropiane, që vendinë atyre është në Urqin, dhe pikrish në Lucenin e Shasit, edhe në Urqin, atëherë me ignorancën tonë, neve derë që ato bëjë një kulturësit, si të huaj, kurse neve shqiptarët bëjë një auto-kulturësit. Dhe thëtë që dëmtojmë trashëgimin tonë kulturore dhe këte nuk dhe të në fanim vritër. Kladmi dhe harmonia janë prinderit e asaj Evrope cila është në Monel, me sigurit një pasë, rrasin të ashtini që është Evropa e bashkuar në performe ku është euro në dispozicion dhe aty shihet se si Zoti Zeus e ka marrë Evropin dhe e ka ngujuar diku një shpellë kurse kadmi dhe harmonia dalin për ta kërkuar. Pasi ata nuk e gjenë Evropin, kadmi dhe harmonia mbesin në Shasë, mbesin në Urqin dhe derisht mund të themi që prej këto fillon historia e Evropës. Në të është i duke e parë, një aftushëm që folme për Evropën, që folme për kadmin dhe harmoninë, edhe përmendim, ose do të përmendim në vazhdim antarit të familjes të mbretit Agenor të Evropës, të nanës së Evropës, të lefa, të vlajt të lefës, të lebanin, telepati, atëherë do të shkuim të gjurmojmë se ku, përveç kësaj fotografie ku i gjenë në teren gjurme e kadmi dhe harmonisë dhe në emisionin që realizohem para prakisht në restorani Panorama thamë që pa ndërtet që në shatin rashtish jetëm edhe një krua që i thonë kroni televe dhe fise i televe. Pra ta janë të fise shumë të ralla, por që janë 100% fise i lire, fise të vjetra, të lojit pynor. Dhe në kujtim të atyre, po e përsëris, në kujtim të Evropës, të cilën e kishë grabitur Zeusi, ne në këto anë, o dhe nërësin, po së do mos të tjene anë të malit, gjejmë edhe shprehen telef, ose rash telef, u bana telef, dhe nënkupton ata mundimet e nënës, e cila kur nuk mund të gjejmë, vajzën e vetë dhe familjë është përbërë. Por si duke do, Agenori, Aga i Urqinit jetojnë vazhdimisht në Urqin tash 6.000 vjetë dhe ne jemi trashëgimtarë të asaj kulturët për çka edhe o jemi më njohës të gjithë atyre që sa do pak kanë kontribuar dhe kontribuar në rujtjen e këtyre emrave. Dhe tashti, para se të hymë në temë, dhe të flasim për emrat rashtish dhe për emrat e televe, telefës, telebanit, telenorës, që janë të familjes së kadmit dhe harmonist, në fakt të mbretit Agenor, për të cilën folëm para prakisht, atëherë, fillimisht po them që më duhet të sqaroj rreth kuptimit të mikrotoponimit rashtish. Mendoj që mikrotoponimi rashtish është toponim, emër fshatin anë të malit, emri mund të vijë si pas neve nga verbi me ra, nga kjo del edhe emërtimi i tokave rashe që gjendet po në këtë fshat. Kurse për konkordancë përmendim rasha, lumë në istria, pastaj pasojnë hidronimet rasina, afluente moraves, rasha, afluente e ibrit, për të gjithë hidronimet në fjalë, baza e përbashkët, semantike, është me ra, derdhe ujit me kadencë, shkala.
kurse brapashtesa tisha është me origjinë ilire. Për kuriozitet, një mikrotoponim i ngjashëm gjendet në Irak, në kufi me Iranin. Gjithashtu fjala është për fshat malor. Ne duhet të them këtu atë që fola më parë në emisionin nga Panorama, që shpreha habin për kulturocidin që bëhet mbi kulturën tonë shqiptare dhe ne shqiptarët në heshtje i kalojmë si fuqi intelektuale gjalla keqe, të cilën e bëjnë tjerët kundër nesh. Duhet të përmendim shtremërimet që bën Dr. Gojko Desnica, një punëtor i Institutit të Bujqësisë nga Zemuni, në librin e tij Historia i Porrëkllë Ullcia, të botuar në Beograd, deklaron se emri rastish si fshat sipas tij e fitoj nga përroj i shasit, kurse vjen nga sintagma serbe, raste, rritet. Çdo gjë që e ujit, kroni, gura, shpjegim që nuk ka kur farë lidheje me realitetin, por nga se ka tendenza duhet shënuar edhe kjo. Mirë po për kuriozitet tonin, pas kësaj teorie që ju publikua në këtë libër, rrinte edhe njërisht një recenzent nga anamalit mjeshtër i doktorit, doktorant i Beogradit, nga deformime tjera të Desnicës, është edhe puna e mikrotoponimit Sukobin, për të cilin thot se emrin e mori nga përleshit Sukobi, sërbisht, që aty gjohet pas ka ndodhë ndërmjet palë ndërluftuese gjatë historisë, ndërmjet të shqiptarve, serbe, malazese, ku të dihën se çka të rilonaj me ato mentetia dhe ku të shëron të dalë, të cilat demek ka ndodhër dikur në këtë vend, duke aluduar kryesisht në luftrat balkanike dhe ndeshës se serbe malazese me Turqit, çka nuk është as pak e vërtet, por si ndodhi ky deformim në terren, shpjeguam në emisionin paraprak, në restoranin Panorama, në fshatin Rastish, e ku me pamje direkte sqarohem se ujrat e krojet të fshatit Rastish, gur, kur nuk janë derdhur dhe as derdhur në liqen e shasit. Kurse, emri Sukobin është një përshkrim perifrastik, ashtu se është edhe mikrotoponimi kravar, pra dhe mikrotoponimi Sukobin, që do të thotë sukt kubin, aty kubin sukt, e tjera. Pra nuk ka lidhje me luftë ndërbalkanike, e tjera, e tjera. Kurse motivi për të vizituar edhe një herë fshatin Rastish, famë që është kroni i Televe dhe i familjes së Televe, e cila si emër i familjes së shenjtë ruhet pahetueshëm të shpreha popullore Telefa, në kuptimin e kërkova një gjë derisa u bëra Telef, por nuk e gjeta. E në fakt Telefa është bashortja e mbretit Agenor, mos të harrojmë që emrin Agë, Agenor, Agajon i kemi në Ullcinë edhe sot. E saj ditë ruën në vazhdimësi Agajmeri tjera tjera që nuk kanë lidhje me fjalën turke. Në fakt turqit e morën nga na, sepse Aga, Agu, Agoj, Age është emër që e një ose i përgjithë Shqipja, i bosje Shqipja. E kjo ishte nëna e Evropës që e kishë grabitur Zeusi, që do të flasim më poshtë, kurse dhe i saj quhesh Teleban. Pra që ai që Teleban, Teleban ka kuptimin që ven lidhje Teli komunikon me tjerët. Nga kjo rënjë ka në dalur edhe emrat telepati, telenor, që Shqipja i uhazon juve tjera. Ta shtiti kosh mund të pës, se qëfar funksioni kryn kjo grof uj, këtu ta po themi kjo bazeni vogre që ka derdit uj, dikur, jo. Tani, para 40-50 viteve, i gjithë fshati, gratë fshatit, kanë ardhë edhe kanë da teshat në këtë vend. Pra, zakonisht, gratë janë rreshtuar këtu, gjithë tila ka pas gurin e vetë, i ka da teshat dhe i ka rrahë këtu, ka qenë një formë tradicionale e darje si teshave me lasë. E ka edhe emrin, ka qenë një qotë rrasë e punuar mirë që i thënë lasë, pra lasë që ka shërbyrë. Për larje, dhe kur ka kry procesi i larjes, atëherë kanë shkuar nën, atje lartë, dhe i kon lartë, i kanë shpla për të fundit herë, dhe gjithë të cire, ka shkuar atje, ku duhet. Po ka qenë një pikë takimit, shumë interesant, atje ndërmjet të rinjëve të fshatit, edhe të rejave të fshatit. Sepse, kanë bërë si të thënë fjallës, si thënë fjallës një rrugë e dy punë. Diku shka ardhë, për me latë eshët, kurse ata që kanë qenë pak shtu, të rije, ka qenë edhe një rëndi takimit, i njojës. Ata kanë ardhë, për shumë, djenë moshat, kanë ardhë, janë freskuotu me ujë, dhe kanë bush ujë. Ose, u kanë dimuar, edhe tyre grave, të, që kanë pas të vetët, që t'i qojnë teshat dhe i të shpirë, të vetët. Dhe, këj qëtë kronit e leve, ka pas disa valë, po ka shërbyrë për krejt,
fshati Rastish, edhe pse i thonë Kronitetës. Ka një emër shumë interesant, për të cilin do të flasim në pjesën tjetër të emisionit, sepse fshati këtu quhet Palla, këtu quhet Telës. Edhe ky është Kroni i Telës, kurse interesant, shqipja, fjala jo në shqipje Tela, si duket, ka hynë të gjitha gjuhët e teknikës. Ky je sot shkenca si telepati, telenovela, tela. E është fjalë e borimi shqip, por se çka është fjala tele dhe çka është fjala rash tele, do të flasim në emisionin kur flasim për lashtësinë e shasit, sepse telefa është nëna e Evropës. Emisioni do të vazhdoj për gurin e divit, dragojt në kravar që do tjetë një emision i tret i radhës.